Teksa puska dona fati regjistrimit pranë KQZ si partive politike, deputeti demokrat Luciano Boqi, i ftuar në studio në Ora News, tha se skadimi kësaj date është mbarimi i afatit të Edi Ramës. Ai deklaroi se shtyrja e zgjedhjeve nuk është kërkesë e Partisë Demokratike. Tashmë verdikti jon dhe vendimi ynë është i qartë, pa qeveri teknike nuk ka regjistrim as Partisë Demokratike dhe as të aleatëve të saj për të vazhduar procesin zgjedhor. Ajo që kërkojmë ne është garantimi i zgjedhjeve të lira të ndershme, e kemi theksuar, e theksojmë dhe herë tjetër, edhe unë po e theksoj, në vazhdim ton, kjo është pjesë e betejës ton, pa largimin e Ramës, pa qeveri teknike nuk mund të ketë zgjedhje të lira të ndershme. I pyetur në lidhje me ftesën e kryeministit Rama për dialog, Boqi tha se Basha ka caktuar negociatorin dhe po pret për formatin. Partia Demokratike, megjithatë, në gjithë këtë situatë, sigurisht nëpërmjet kryetarit e ka shprehur që është e gatshme të negocioj, vetë Basha ka përcaktuar negociatorin, i cili po pret që të përcaktohet dhe protokolli i bisedës, sigurisht kërkesa e Partisë Demokratike është e qartë. Cili do të jetë Rama duhet vi me dorëheqjen e tij për qeveri teknike, nuk është kapriço, nuk është kërkesë në themi kërkesa që mund të negociohet, por është një kërkesë normale pasi të gjithë argumentat tanë i kemi thënë, të gjitha ato element besimit janë ezauruar dhe e vetmja rrugë, e vetmja mënyrë për të ulur në negociata është dorëzimi i Ramës për qeveri teknike. Deputeti demokrat tha se Partia Demokratike nuk po pengon as pak reformën në drejtësi dhe do të vijojë të mbështesë atë.